شون بو فلاسين بو ديسا تراينر انجليز ادي هاو بو ماوريسيو بوكيتينيو اندوشتا ديسا بو بو سبيكولوين ده غوارديولا تا برفوندوي كونتراتن مي مانشستر سيتي ده بيب غوارديولا تيت مبرام ده جوا تشي ده يورغان كلوب اش ني ليستن سيلكتورفه تو مونشمه كشتو تش مس امراوي تو تيره نو كديم مير بو فيدراتا انجليز Steven Gerrard, Frank Lampard janë po ashtu në listë. Ta shpresim të shohim mes tyre protagonistëve se kush do jetë. Sa i përket Paris Saint-Germainit, për ta zëvendësuar Mbappe-n flitet që Osimhen, qendër sulmuesi i Napolit, është prioritet dhe Kvaratskhelia, futbolisti georgian. Po ashtu ndoshta mund të vinë në Paris. E kuptoj. Duhet vendosin shpejt edhe kombëtarja angleze se po vinë ndeshjet e tjera. Shiko, besoj se brenda gushtit do jetë emëruar trener i ri, por më vjen keq që Anglia nuk shkon në të njëjtën linjë sa i përket cilësisë së futbollistëve dhe prodhimit të trajnerëve cilësorë. Ka këtë problem, nuk kanë trajner të mirë, të paktën anglezë. Dhe po shikojnë edhe jashtë, ose më sakt, po blejnë tek opinioni se kush mund tjeti duhuri. Shumë kush kërkon që të kenë pasues Gjerman, qofta i Jurgen Klopp, apo pasues Argentina si Mauricio Pochettino, por kam përshtypjen që do kemi ndo një emër surpriz dhe mosu që disni nëse trajneri ardhshëm i Anglisë tjetë trajneri i moshave, i ujë 21-shave, ai që do drejtoj me shumë mundësi Anglinë, sepse Anglia shquhet për këto. Pas ikjes së Capellos, ka pas trajner të cilët nuk e kanë merituar ose nuk kanë qenë në lartësinë e futbollistëve. Jo, ka drejt Ledi, sepse edhe Southgate ishte e njëjta mënyrë. Ka diçka Esmeralda, sepse Anglia për mua ka një problem shumë të madh, unë jam shumë i vogël për ta thënë atë problem, po tani dalin gjithë legjendat. Shirer po flas dhe ose ish lojtarët, jo legjendat, Shire, Rooney, Gerrard dhe Merad, dhe gjithë kritikojnë vendimet. Pse s'ka dalë, do me thënë, Steven Gerrard s'ka asë një arritje si trajner. Wayne Rooney, dështak. Kush është tjetër nga këj grupi Lampard, totalisht dështak. John Terry, Meshol, Keshli, Kolas, njëri nga këta nuk bëm për trajner. Dhe anglezët ka një problem shumë të madhë, base është një lloj paragjykimi që duan vetëm trajnera anglezë. Po të shkosh gjitha ish lojtarët që thash unë, dhe po të shkosh në për studio, Gary Lineker, me Alan Shearer e vazhdimisht nuk duan trajner as spanjoll as gjerman, por më njëherë anglez. E ngrem pikë pyetje. Unë realisht kur po mendoja dhe po thoja për mua një si Xabi Alonso që një kaq mirë kampionatin anglez është çështje tjetër te Leverkuseni, po nëse zgaboj sezonin e arshëm i mbaron kontrata, është një super gjetje. Punë tjetër që është shumë larg. Por edhe Jurgen Klopp është një alternativë mirë, por duke qenë që përballen me këtë realitetin, me këtë bllokadën e madhe që duam trajner anglez, ku i ke legjendat? Asnjë ish lojtari anglis nuk ka marrë ndonjëherë trofe në drejti, më thoni një që po mbizotron në Europë. Southgate ishte më i suksesshëm në 100 vite kombëtare. Mirë, se janë drejt fund